të Bashkuarët e Amerikës për të drejtë quhet public diplomacy. Vjen një njerëz që diplomacinë e njeh mirë, gjithashtu edhe gjithë komunikimin, Gens Paolo Gens Pirsella. Faleminderit. Është falënderimin duhet ta bëj unë. Shiko, pyetja e parë e imja për ty është kjo. Ti je një njeri që Partinë Demokratike e njeh shumë mirë, njeh liderat e vjetër dhe të rinj, ambiciozët, të tërhequrit, hipokritët ose kokderrat, pasionantët, të sinqertët, të dashuruarit me pushtetin ose jo, të gjithë panteonin. Ta kishte prerë ty mendja për këtë catch 22 të komplikuar që në cilën gjendet tani dhe pyetja e madhe është, e ke menduar me veten tënde për gjetur atë që quhet zgjidhja e artë? Që s'ta merrin vulën. Që po. Po si më, kjo ishte nuk ishte 100%. Ishte 90%. Dhe unë kam refuzuar disa ftesa për dalë në studio, sepse do flisni vetëm për vulën. Dhe unë e quaj, nuk dua të prish skaletën e emisionit që ke menduar, apo pyetjet që ke parashikuar për mua, të flasim vetëm për konfliktin me palën që graviti vulën, dhe sa keq u bë vula, edhe kur vdes një njeri, edhe kur vdes në para kohe, qaje 3 ditë, dhëmbja ka përcehet, por jeta vazhdon. Dhe unë do i rekomandoja çdo qytetari me ndërgjegje politike, po në radhë parë çdo demokrati, që çështjen e vulës që nuk e kishim xhep, pavarësisht nga fitoria në shkallë të parë, ta lërë më njan, ashtu siç u futëm me një marifet ligjor, me një struktur ligjore, ose i pavarur, ose me disa parti parlamentare që u provua para një viti, kandidatët e opozitës po ashtu do futen dhe po ashtu i kanë gjitha shanset me një fushat mirë, me një përqendrim të vëmendjes tek propozimet të platforma e tyre, të oferta e tyre, të fitojnë bindshëm në bashki më shumë se sa kemi fituar 8 vjet më parë. 8 vjet më parë ka qenë një rezultat modest, vije nga një 2013 e dëmtuar, një rëndim, megjithatë u fituan afro 25%, 20-30% të bashkive. Gjens, kjo është e gjitha. Për para se të bëj ty një pyetje në raport me efektivitetin e opozitarizmit dhe të vetë aksionit politik që përkthehet në rezultate, në produkt, do të të bëj një pyetje duke u referuar kryeministrit. Kryeministri, kur e pyetën nëse të hynë të gjitha partitë në zgjedhje apo jo, duke nënkuptuar që Partia Demokratike Hapësinore, ajo e vërteta, territorialia, që drejtohet për momentin nga Zoti Berisha, dhe ka më shumë njerëz, shumë njerëz në atarësisë e Zotit Alibeja, kam ide që s'ka as deputet më, jo njerëz. Kryeministri tha, të gjitha partit do të hynë në zgjedhje si Çeçua. Duke patur parasysh që me këtë që ka ndodhur në gjykatë, për momentin është komplikuar hyrja e partisë demokratike të madhe në zgjedhje në mënyrë të kollajt. Është komplikuar, po komplikuar ishte. Kujt i referohet kryeministri të gjitha partitë si Çeçua? Pra, cila parti demokratike për kryeministrin do të futet? Mos u merrni, domethënë pa ramën, ajo vulë do ishte aty ku duhet. Aty kërkon demokracia, aty kërkon ligjshmëria. Ishte ndikimi i ramës dhe kjo është e provuar nga shumë dëshmi, nga shumë të dhëna, nga mënyra se si u zgjat, nga mënyra se si u ndikua në orët e fundit, nga mënyra se si firma e Lulzim Bashës mbeti si kryetar partie për turpin personal të tij deri në momentin që u kthye gjykata apelit vendimi i PD-s në gjykatën e faktit. Të gjitha këto pa një ndikim nga njeriu më i pushtetshëm aktualisht nuk mund të ndodhi. Shiko, dhe ai mund të thotë në thelb, pavarësisht nga fjala që përdor, që duhet futen të gjithë, këtë sapo e thash unë pak përpara, që Partia Demokratike duhet futet, është e tmerrshme ajo që bëm, ajo që bëri Lulzim Basha para 4 vitesh që bojkotoi dogje mandatet dhe bojkotoi bashkiaket. Nëse këto dy gjëra nuk do të kishin ndodhur, mirë ose keq, Lulzim Basha kishte 80% shansë të ishte kryeministër. Le të tmerrohen apo të gëzohen demokratët, apo edhe socialistët, po shansin e e kishte të ishte kryeministër, po të shikosh, po të studiosh rezultatet e para 2 viteve. Pra, edhe kjo është një arsye, edhe kjo është një mësim, që edhe sikur në një bashkit, në disa bashkit, mos marrësh, të mos arritësh të kapësh kërë bashkiaku, ose të mos kesh umbicën këshillin bashkiak, prapë, prania aty është e rëndësishme për shëndetin demokratik të bashkisë,
të Shqipërisë dhe më ngushtë akoma se këto dyja të vetë Partisë Demokratike. Një shembull. U krijua para 4 vjetësh ad hoc Partia Strit Patosit. Në Tiranë, vetëm Tiranë mori, se Tirana është e madhe, mori një këshilltar. Dhe ai pas ka qenë djalë me sy në ball. Çështja e madhe e teatrit, dëshëmbë, vendimi i Këshillit Bashkiak u mor, do ishte marrë me si në Kuvendin Popullor të Agjilleshit, të gjithë antarët Partisë Socialiste me përjashtim të këtij. Dhe e bën se edhe ko Covidi, e bën dhe aty shkelet procedurës, si ishe i vetmi dhe e pa dhe denonsoj një shkelet procedurës, duke gjë e vogël. Por është shumë e rëndësishme. Demokraci është gjë e madhe. Dhe fakti që ishte një copë opozitar në aty më duket janë 53 këshilltar, vetëm një ishte dhe ai e tha që këtë, edhe aty ku ishin gjithë bashkë, s'kishte nevojë të shkelin procedurën dhe aty e shkelin ligjin. Dhe denoncimi është i rëndësishëm. Është hapi parë, nuk është e gjitha, po është i rëndësishëm. Një këshilltar ishte edhe njëri e tha, dhe ndryshe nuk do ishte marrë vesh, se socialistët e tjerë janë bakti legjislative. E bën totalisht ligjshme kuriozitetin ton për ta intervistuar këtë njeri në të ardhmen. Edi, sepse është si ajo fotografia që të gjithë bëjnë Hajt Hitler, një njeri s'kishte ngritur dorën aty. Shumë interesante. Megjithatë, duke patur parasysh që ti ke njohje kabinetin sulak ti ose afër ti, kjo nuk ka rëndësi, po e ke e lexon ti kryeministrin. E lexon kuptimin edhe me body language, e lexon me atë që flet, edhe si njeri politik le të themi. Ti e the që, si më thënë, ti përmënde fuqin, po arogancën, po mund të ndodhë që a i në të një të nko tjetë dhe i fuqishëm dhe i dobut? Shiko, shumë veta gënjen dhe shikojnë të fortin, të fuqishmin dhe të pamposhtërin për momentin. Me gjitha të shumica atyre, po të fokusohen të disa fakte, i kanë gjitha shanset të ndryshojnë mendim. Skandali i portit Durrësit Alabari. Shpjegimi ishte që ne e kemi negociuar me shumë kujdes me 2 vjet me imtësi çdo detaj. Po kur e sollën në kuvend, nga 2 javë që është minimumi i procedurës normale, kërkuan procedurë për shpejtuar ta kalonin për 3 ditë. Kur janë të fortë, të fuqishëm dhe të pamposhtur. Pse e duan me kaq shpejtësi? Pse duan ta kufizojnë debatin? Ose kur i fitojnë zgjedhjet se opozita është e dobët, pse e duan jashtë opozitën? Dhe nga 10 minuta që ishte fjalimi çdo deputeti e reduktuan me 25%. Pastaj u protestua dhe u rikthye te koha normale. Kjo është një shenjë që nuk është aq i fortë, nuk është aq i fuqishëm dhe nuk është fare i pamposhtur. Të marrim të fundit, të freskëtën me Gonigalin e famshëm për cilën ka një kampërshtypje fokus të veçantë. Kam një fokus sepse nuk dua që lajmi të vdesë. Dhe ai nuk do vdesi, por mund t'jeti pari, mund t'jeti treti, mund t'jeti shtati. Naturisht. Si inceneratorët që zgjatën 7 vjetë. Dhe jemi këtu ku jemi. Nuk ishin gjithë më lemi parë, i kujtohet. Me Gonigalin, opozita me gjithë drejtë në Zotit dhe me gjithë detyrimin dhe i demokracisë, kërkoj komision hedimor. Në qopë se Edi Rama, i fort, i lezet, që me Nojma, me Shakara, me Batuta, do ishte i bindur që jam në anë, kam bërë gjëra të ligjshme, kam bërë gjëra të duhura dhe të drejta, nuk do kishte asnjë merak. Asnjë merak për të paraqitur te komisioni hetimor, sepse do ta kalon, nuk do i nxjerrnin gjë. Natyrisht që do kishte kritika, do kishte sharje, mund kishte edhe shpifje nga dy anët. Por në fund të fundit kur nuk kanë bazament, kur nuk kanë fakt, kur nuk kanë të dhëna, harrohen. Ai refuzoi në fillim me dy roçat e vet, me dy shpjegime, njëri gjethës, tjetri qesharak, nuk zbatojmë ligjin se kemi nërmën të amendojmë. Edhe këtë e thot njëri që kam barë juridikun. Pastaj tjetri thoshte, shiko, do verifikojmë firma dhe kanë kaluar 20 ditë, ndërkoj që ata 24 deputet thonë për ditë që kemi firmosur në plenare, apo në Facebook. Po verifikojmë firmat. Rama për thënë atë që është, e tha qik, nuk e dua, nuk e dua se bën figurë të ketë, se do me hedhin balt. Po në qofë se të hedhin balt, edhe balta është balt me shpifje, ajo si regull, mos 100%, 90% këthet aty ku unisë. Dhe do ishte autogol, do ishte bumerang për opozitën. Rama, ne bjem dhe akord, në këtë pik nuk është budala. A i e di që kjo ndo. Por a i e di që ka një problem, dhe prandaj në mënyrë harbute, arogante, që e dush, aqike, si thash, thot, unë nuk e bëj, unë nuk e lë,
gazetari e kërkon ligj. Unë nuk e lë të bëhet. Nuk e lë të bëhet, se do bëjnë zhurmë, do bëjnë problem. Është i fuqishëm, është i pamposhtëm? Një njerëz që e mendon këtë do thoshte jo. Është njerëz i trembur dhe është njerëz që ndoshta po shikon jo dritën fund e tunelit, po fundin e errët tunelit vet. Jemi duke folur gjatë gjithë këtyre kohëve dhe e vërteta është Andi i ftuari i Sonilës Mustafaj nga Parisi tha sot një gjë interesante. Ai tha që dinamika e Partisë Demokratike është një dinamikë e mirë. Kuptimi po ndodhin gjëra interesante, ka kaluar fazën e problematikave, si më thënë, të mos kuptimeve mbase edhe të pozicioneve, ka bërë primaret, ka bërë organizim të ri, ka natyrisht një tjetër emocion për të paraqitur si alternativë dhe pushtetin e ka të dobësuar, të rënuar, të kalbur përballë e kështu me radhë. Sondazhet deri diku këtë tregojnë. Edhe ose tendenca e sondazheve është në këtë drejtim. Por megjithatë këtu ka një shqetësim dhe shqetësimi duhet adresuar. Fjala vjen në raport me frymën, në raport me reagimin popullor, po them popullor, jo vetëm të demokratëve, po edhe të socialistëve, por edhe të zonës gri, ka një lloj shqetësimi se opozitarizmit në Shqipëri i ka ndodhur një ngjarje, i ka ndodhur një lloj si prishje, i ka ndodhur si një ka një situatë jo normale opozitarizmi në këtë vend. Është shumë të drejtë. Është kështu? Ishte kështu. Ishte kështu në vitin 21 deri në vitin 22. Po flas popullata shqiptare, jo partitë politike dhe as militantët. Po flas njerëzit e zakonshëm, cilët nuk duan ta shohin veten në një organizim partijak. Por ama janë shqetësuar për fatin e Republikës, për interesin publik, për këtë kategori flasim. Patjetër, po. Atëherë un po e përsëris përgjigjen time, po ata kanë drejt, opozita kishte një problem. Opozita kishte një problem që me Lul Bashën në krye nuk fitoi zgjedhjet për arsye që sapo thash, pavarësisht se ç'a bëri pushteti me vjedhje, blerje etj. Problemin e dytë që një ditë mbas zgjedhjeve ai tha un do rifilloj betejën dhe nuk me dinjitet nuk pati forcën të jep të dorëheqen, dhe pasaj është epopeja me Perishën për caktimin non entry, për jashtimin foltoren, që më në fund duhet pare mira dhe e keqja bashkë, solli një dinamik të re, për këtë duhet gëzohemi të gjithë, edhe socialistët që kanë, si do thoja, paksa në zëmër interes në demokracisë, duhet gëzohen, që kishim më në fund, natyrisht që nuk i mohojmë edhe komplikimet e gjithë, po kemi një PD që ka dinamik. Ajo me Lulin ishte, me Vulzimin ishte e batakosur që të nxjerrim epitet gjatë harkut të 24 orëve të fundit do ta kishin shndruar një Vulzim, çfarë nuk i keni thënë, shpyllzim e quajti. Shpyllzim është term natyror. Kështu vim ne natyrshëm Genc në një pyetje të fundit e cila ka të bëjë me një lloj fuqie optike, analitike gjithmonë, që kanë njerëz saktuara që do duhet kenë brenda Partisë Demokratike për të parë fundin, për të parë atë që nuk duket për momentin, se e kanë zënë drurët e pyllit. Por ama, rruga që është andej dhe që na çon në qytet dhe na shpëton, është diku pak si e fshehur. Dhe pyetja ime për ty është kjo. Duke pasur parasysh që ti je deputet për shumë kohësh, je në Partinë Demokratike, je nga njerëzit e kulturuar të këtij, shumë të kulturuar të këtij vendi, që është një fat që për shembull ti nuk je larguar nga Shqipëria. Unë e konsideroj një gjë të mirë të këtij vendi që ti vazhdon të jetosh këtu. Po pyetja ime është kjo, për forcën tënde politike, edhe në përgjithësi për forcën e të gjithëve ndaj Republikës, dashamirësia. Duke filluar nga sot, cili do kishte qenë një veprim i mençur, bukur i kalkuluar, që Partia Demokratike dhe partitë e opozitës duhet të bënin me qëllim që ato të arrisnin eksponencialisht fuqinë e tyre për të mbritur në 14 maj? Atëherë ideja ime ishte që me që skandali me Gonigal, që është kjo fjala pa precedent këtë dekadë, ka pësuar inflacion. Ka fitë, po është vërtet pa precedent. Çdo gjë është pa precedent në Shqipëri. Po jo, skandali i asaj drejtoreshës Ben Ahmetaj që i u gjetën. Ishte i pa precedentë shkëti. Po është edhe s'është pa precedent. Po ajo i mbante në aspirator, një tjetër i Partisë Socialiste i mban në valizhe. Po nuk është, domethënë këto.
Shiko, këto ndodhen dhe vende tjera. Ndoshta jo me këtë intensitet. Ama mos thuaj që bëhen dhe filma në Hollywood, se pastaj bëhen dhe filma në Hollywood. Por ama, do të thënë që mos ketë reagim, dallimi nuk është te korrupsioni, po te reagimin e korrupsionit. Dhe këto 10 vjet reagimi ka qenë mizerabël. Megjithatë nuk doja, dhe kjo është më rëndësishmja se sa fakti që vjedhet, se në fakt vjedhet gjithandej. Do të thënë abuzohet me pushtetin, është historia 3000 vjeçare e njerëzimit këtë rregon. Ku dallon Shqipëria, për fat keq, duhet ta themi, vendi ynë dallon masën e abuzimit dhe reagimin ndaj abuzimit kur ai ekspozohet. Ktu kemi për shembull, kemi shembull Ramën, mbrojti Tahirin, i mbrojti gjithë me radhë, derisa ai mbylli gojën dhe elçoi. Kjo është skema. Por tani të vimte pse është me Gonigalli pa precedent. Nuk është aman pa precedent. Domethënë ka shumë skandale, abuzimi, korrupsioni, shkarje mbrapa demokracisë, rënim shtetit ligjor që po të shikohet nga distanca e Romës, Berlinit, Brukselit, është një fenomen ballkanik. Skandali i parë i madh që kalon kufirin e Shqipërisë ishte kanabizimi i vendit nga qeveria Tahiri Rama. Dhe nga që pasojat më të mëdha ja dha Italisë, duhet kujtojmë që akuza dhe urdhër aresti ndaj Tahirit erdhi si bashkëpunimi i drejtësisë italiane me Prokurinë e Krimeve të Rënda. Nuk është se pati shteti, institucionet e shtetit shqiptar forcën ta bënin. E dyta është me Gonigali. Domethënë, lëri gjithë këto PPP-t me radhë, ato aspiratorët me euro brenda, të gjitha ato, me Gonigali ka një dimension ndërkombëtar shumë të madh. Dhe nuk është më që e bëri Tahiri se ishte drui i shtrëmbër, e bëri Lefteri se i shkau këmba në rast kalbur, e bëri Ben Ametaj se mbrapa shpinën stime i hëngri dora. Jo, nuk ka dalë asnjë ministër në akt akuzë, po 14 herë ka dalë vetëm Edi Rama. Pavarësisht se mund të jenë përfshirë njerëzit rreth tij edhe deputet, është ai vetë. Dhe këtu e para që është ai vetë, dhe e dyta që dimensioni ndërkombëtar është shumë i madh, ky skandal do të zgjasi, por që të kthehemi te pyetja fillestare, dhe shumë e rëndësishme, ule ngritje deri në 14, unë do doja që vëmendja të kalonte më shumë te kandidatët, te Belindi në Tiranë, te Luçano në Elbasan, te Igli në Durrës, te Bardhi në Shkodër e kështu me radhë, sepse vërtet kanë një potencial të madh për të shpalosur dhe kemi një garë interesante për të bërë dhe sondazhet, dhe sondazhet duhet ta bëjnë zgjedhjen që tani. Dhe sonda, po, do rregullojnë, domethënë, me një artific ligjor, po thejësh, për të ardhur keq, po do themi, do kandidojnë me një grup artish. Do kandidojnë në rastin më të vështirë, po merren njerëzit po e studiojnë. Natyrisht. Të dyja mund të jetë, por dihet që janë njerëzit e opozitës, njerëzit e Partisë Demokratike. Ata janë në plan të parë, ata duhet shpalosin ide, ata duhet bëjnë atraktiv edhe për votuesin që mund të hezitojë kështu me radhë. Gent, pse mbahet një qëndrim pak paternalist në këto think tankët e partive politike, që kur vjen për shumë puna për të gjetur një sajim të vogël aty brenda, për shumë të dali Belindi i vetëm fare, pa parti, me qënë se partia vetë nuk futet dot, ju të gjithë në përgjithësi thuet që, shikoj, duhet sqaruar mirë se njerëzit ngatrohen atë moment. Ka që hajvanër janë njerëzit sa të mos ta dinë që Belind Kılıçi është i kundrit i Erion Veliaj dhe teknikisht do ishte shumë mirë po të fitonte për Tiranën, ndryshe Tirana do shkatrohet. Shumica e din. Mua më ka ndodhur një herë në 2001-shin në Durrës, në mbështetje të një kandidate që kishim në Durrës, kemi shkuar te rruga e që të nxjerrë te sheshi bashkisë nga ana tjetër Nishgoma. Dhe ajo më tha kur u kthye që kishte hasur në 4-4, kishte takuar gjithë në 4-5, ishte një burrë që ishte aty, do më thënë, që edhe i përkoshëm, po drusak. Dhe tha, qa kërkon? Kërkoj votën. Po për qarë? Për deputete. Po kur ka zjedhje? Pse ka zjedhje? Po kur janë? Dhe më thënë, ka gjithmonë një pjesë të shoqërisë që duhet nga të smuar, që nuk e ndjek politikën me pasionin e një atë krasë dhe të ftuarve të ti. Që që kure ndjek unë me pasion i vje që... E pa në 2001-shin, ta qardoni zonjë, ta pse ka zjedhje? Gjenë, së të falenderoj me gjëzemër, që erdhe në studio. Falenderit për të dashur të reshikues, në momentet e fundit sot do të bëjmë një...